Cakrani, fjalia e fundit, nuk e kam humbur jemi në asnjë hipotek pa vërsin tim. Do të vlej ky proces? Do të vlej ky proces për të vendosur gjërat në vend? Procedurale. Do të kuptoni që aty një pak apo pak por edhe si kriminal apo pak kriminale. Do të kuptoni që kjo dispozit të kodin të nga ka i të vitin 2004. Pra, edhe në këtë pik, në këtë dispozit, shtaku nuk duhet ta kishte në bajtë të stive për penale. Pra, shka ka gjithë gjarë, në të dhe para e vitin 2004, dhe nuk ka një dhe kanë, dhe posë të organizata, nuk janë pak të shtaku. Pse? Kuqë, për të qita versione, procedurale, shtaku në përta asë një fazë, shtaku ka që dispozit ka qeverion të shtaku, ja si qiton në kohën që ka ndodhë në kravje, nuk pate dretë të amarë të qërështë. Ajo qërështë e vëtë që kërë ka një prokurori e zakonshme e dosa të shërë edhe në propojë. Qëtu që, pra me të shërë dhe partë, me të për shërështë në pjatikë, për shkatë të rëtana, për shkatë të pjetje që kërë ka të në vjetë apo për të një para vjenëve, nuk ka asë që qëri i dite. Qëtu që, në të gjitha vetë të procedurale të qërështë, nuk të të hëtojë nga ka. E kuptoj, shumë faleminderit, Cakrani.